E pa zakont, nuk më ngjan as mua dhe as partneri tim. Nona e re bën zbulimin tronditës për foshnjën e saj 3 muajshe. Hana Doyle lindi fëmijën e saj të quajtur Sander në më pak se 3 muaj më parë, por me njëherë kuptoi se diçka nuk ishte më në rregull me të. Nona e Yorkshire tha se djali i saj nuk i ngjante as asaj apo babait të tij dhe sytë e tij ishin ndryshe. Ana tha se ajo fillimisht ngriti shqetësime me mjekët dhe infermierët, të cilët thanë se nuk ishte asgjë për t'u shqetësuar dhe se Sander ishte mirë, por ajo nuk u dorëzua dhe kërkoi teste, të cilat i dhanë asaj diagnozën e trishtuar. Pas kryerjes analizave, fëmia u diagnostikua me një kromozom të rrallë që ndikon në rritjen dhe përparimin e tij. Sander u diagnostikua me sindromën e fshirjes së kromozomeve, e cila do të ndikojë në lëvizshmërinë e tij, të folurit e tij dhe në zhvillimin e përgjithshëm. Ajo tha se nuk u kontrollua kur ishte 26 javshë shtatzan nga frika se mund të shkaktonte një lindje të parakoshme apo dhe të shkaktonte ndonjë abort. Sander tashmë ishte diagnostikuar me një defekt të lindur, një vrim në zemrën e tij kur ajo ishte shtatzan, për të cilën nevojitej një ndërhyrje specifike.